Duke folur për draft statusin e selekcionit të komunave të banuara me shumicë serbe, paraqitur në Bruksel më 2 maj, ish kryesuesi i ekipit menaxhues përgjegjës për hartimin e këtij drafti, Daniela Vujčić, ka folur për prezantimin më shumë se 30 minutësh dhe pika të cilat kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka kundërshtuar në plotni. Në një intervistë, ajo tha se Kurti kundërshton Enin 2, ku flitet për territorin e selekcionit dhe simbolet, në 17 që parashet që asociacionit të menaxhojë persona dhe aset publike, infrastrukturë dhe burime natyrore. Ata e vënë në diskutim pjesën e të drejtës së asociacionit të komunave serbe për të marrë para nga buxheti serbis, si dhe neni 54, e cila i referohet faktit se asociacioni i përkasin të mirat në përdorim të përgjithshëm, rrugët, urat, tunelet, hekurudhat, parqet, ka thënë Daniela Vujčić. Nga sot e deri me 8 qershor, qytetarët që zotërojnë armë të paregjistruara në Serbi mund të dorëzojnë ato pa asnjë lloj penaliteti në çdo stacion policor. Ministria e Brendshme njoftoi se persona që të dorëzojnë armë të paregjistruara gjatë kësaj periudhe nuk do të kenë nevojë të dëshmojnë prejardhën e tyre, por thjesht do t'i lënë ato në polici çdo ditë nga ora 7 deri në orën 19. Presidenti Aleksandar Vučić u shpreh se pret që njerëzit të tregojnë përgjegjshmëri të lartë dhe mos i fshehin armët që kanë. Aksionin për dorëzimin e armëve pa leje, Ministria e Brendshme serbe nisi pas dy vrasjeve masive që ndodhen në fshatrat afër Mladenosit dhe Smederevës, si dhe në shkollën fillore të Beogradit Vladislav Ribnikar, në të cilën së bashku u vran 17 persona, u plagosin mbi 20 të tjerë. Sipas për llogaritës të qendrës kërkimore zviceriane Small Arms, Serbia renditet e treta në botë për sa i përket zotërimit të armëve civile për frym. Studimi tregon se vendi ka rreth 39.1 armë të leta për 100 persona. Vlerësimet e tjera tregojnë se të paktën po aq armë janë gjithashtu në zotërim të paligjshëm. Hetimet vijojnë ende për masakrën e dytë me një bilanc prej 8 personash të ekzekutuar në Serbi me autor një 21 vjeçar. Dyshohet se autori 21 vjeçar, që vrau të rinë me kalashnikov dhe plagosin e 14 të tjerëve natën e sejintes dhe të premtes, ka pasur një bashkëpunëtor. Prokuroria dhe policia janë duketuar nëse i ka pasur ndonjë lloj ndihme nga një person tjetër dhe nëse konsiderohet se ka pasur do të vijojë puna për zbardhjen e të gjitha fakteve dhe ndëshkimin atyre personave. Iriu ka qelluar dhe ka vrarë njerëz nga fshatrat përreth Dubonës, të cilët asçi njëte. Blazic ka pranuar krimin gjatë seancës në prokurinë e lartë publike dhe i është caktuar masa e paraburgimit deri në 30 ditë. Politikanja serbe Jelena Jernić ka thënë se është e turshme vota kundër që Serbia e ka dhënë Kosovës për antarësimin në Këshillin e Evropës. Jernić ka thënë se i gjithë regjioni u solidarizua me Serbin pas dy ngjarjeve tragjike. Ndërkohë që thotë që presidenti serb Aleksandar Vučić ka treguar kurfar empatie në rastin e votimit për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, rajoni u solidarizua me aksidentet që ndodhen në Serbi dhe ju e patë reagimin e presidentit për votimin rreth antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, fare pa empati, ka thënë ajo. Sekretari i Ministrisë së Punëve të Brendshme në Serbi, Željko Brkić, tha se që nga mëngjesi sot të mështuar prania e policëve në 1800 shkolla, ajtësa janë në Serbi. Prania e tyre do të jetë në radhë të parë në momentin e fillimit të mësimit dhe pas përfundimit të mësimit, ku me praninë e tyre do të veprojnë në mënyrë parandaluese, duke ngjallur besim tek nxënësit dhe prindit, se ka përfaqësues të shtetit që do t'i mbrojnë, tha ai. Brkić tha se kjo masë do të mbetet në fuqi edhe në ditët në vijim. Kjo masë erdhi pas tragjedisë në shkollën fillore Vladislav Ribnikar në Beograd, ku një nxënës 13 vjeçar vrau 8 bashkëmoshatar dhe një roje. Siç raportojnë mediat serbe, në këtë shkollë sot gjenden 4 policë. Revista javore e gazetës New York Times ka botuar sot një artikull të gjatë ku zbulon lidhjet e pretenduara të presidentit serb Aleksandar Vučić me botën e krimit në Serbi. Artikulli përmban hollësi rreth krimeve të kryera nga një grup kriminal, udhëheqës i cili thot se i ka shërbyer pushtetit e presidentit serb Vučić. Një artikull i gjatë i publikuar fillimisht në faqen e internetit të gazetës New York Times ngre akuzat të shumta mbi lidhjet e presidentit serb Aleksandar Vučić me botën e krimit të organizuar. Artikulli New York Times disa herë përmendi edhe rrezikun që presidenti serb mund të nxitë një luftë me qëllim krimin në botën serbe. Ideja nacionaliste e kontrollimit të të gjithave territoreve ku jetojnë serbët. Kjo nënkupton edhe dërgimin e ushtrisë për ankesimin e veriut të Kosovës. Sipas New York Times, ky shqetësim ban zgjuar natën diplomatët evropian. I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajça ka qëndruar për vizitë në Zvicër ku ka takuar diplomatin Livia Leu, me të cilën e ka diskutuar për ecurinë në procesin e dialogut. Gjatë takimit Lajça ka vlerësuar më me rëndësi takimin e nivelit të lartë në Bruksel në mes të kryeministrit të Kosovës dhe presidentit serb. Presidenti Vučić dhe kryeministri Kurti u takuan në Bruksel për diskutuar një çështje vendimtare të personave të zhdukur. Jam e kënaqur që të dy udhëheqësit janë dakord të punojnë së bashku për të sqaruar vendodhjen e njerëzve që u zhdukën gjatë luftës. Ne mirëpresim miratimin e palëve të deklaratës për persona të zhdukur dhe presim që ato të bëjnë përparim në mbylljen e rasteve të pasqyrura të personave të zhdukur. Kjo jo vetëm shtindimoi familjet e tyre të gjejnë paqe,
por edhe të avancojë normalizimin ndërmjet Kosovës dhe Shkronja Z që simbolizon agresionin rus mbi Ukrainën është shfaqur sërish në tokën e Kosovës. Eksperti i sigurisë Agim Musliu përmes një postimi në Facebook thotë se kësaj radhe simbolet e agresionit rus janë paraqitur në një majë në Grabovç, afër Zeçanit. Ai thotë se dashmër për këto mbishkrim e përgjegjësinë ka marrë ashtu quhet Severna Brigada. Simboli i agresionit rus në Ukrainë dhe flamuri serbis janë vendosur sot në një majë në Grabovç, afër Zeçanit. Ata që e kanë marrë përgjegjësinë këtij akti provokativ është ashtu quhetur Severna Brigada. E u thejshu nga në kryetari listës serbe Milovan Radojqic, njeri u kryesor i Aleksandr Vucic në Kosovë ka shkruar Musliu, edhe në të kaluar në disa ndërtesa në Mitrovicën e Veriut të Kosovës, janë nënvizuar simbolit të ushtrisë ruse që përdorën në luftën mbi Ukrainën. Përfarsues të familjeve të personave të zhdukur gjatë luftës në Kosovë, nuk besojnë në zbardhjen e shpejtë të fatit të dashurve të tyre. Ata dyshojnë edhe në rezultatet që mund të pësojnë pas miratimit e deklaratës për të zhdukurit nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dyshime për rezultate konkrete kanë edhe ekspertët drejtësisë që mirëpresin miratimin e deklaratës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në takimin e 2 majit në Bruksel miratuan deklaratën për të zhdukurit, përfshirë këtu të zhdukurit me forcë. Në deklaratë mes tjerësh thuhet se Kosova dhe Serbia pajtohen të bashkëpunojnë për identifikimin e vendvarrëve, të dyshimta për gjurmime dhe zotohen për dhënien e informacioneve të sakta që ndihmojnë gjetjen dhe identifikimin e personave të zhdukur. Nga 1 janar 1998 deri në fund të vitit 2000. Këshilli i ambasadorëve shqiptar i ka dërguar një letër Këshillit të Evropës me anë të cilës shpreh shqetësimin se situata e shqiptarëve në luginën e Preshevës është kritike dhe alarmante. Në letrën e dërguar Këshillit të Evropës ushtruan problematika dhe shqetësimet popullsisë shqiptare në Preshev ku sipas Këshillit të ambasadorëve shqiptar zbatimi i ligjeve në këtë zonë është jashtëzakonisht diskriminues, i kryer vetëm në dëm të pakicës shqiptare. Në letër thuhet se pasivizimi i adresave jo vetëm ka pasojë direkte negative në përditshmërinë e shqiptarëve, por sill gjithashtu shpopullimin e Luginës nga shqiptarët dhe heqjen e të drejtave të votës. Janë mira shqiptarët e Luginës të cilëve tashmë e drejta e votës dhe e qëndrimit, ju janë hequr nga regjistra shtetërorë civil të Serbisë. Ministri Serb i Edukimit Branko Ružić tha në Twitter se ja ka dorëzuar dorëheqjen kryeministres së Serbisë Ana Brnabić. Dorëheqja vjen pasi një nxënës i shkollës fillore, Vladislav Ribnikar, në vraçartë e Beogradit vrau 8 nxënës me armë zjarri si një rojë sigurie. Si pasojë e sulmit, janë plagosur edhe 6 nxënës të tjerë dhe mësuesi që ka qenë në klasë. Pas heshtjes në 3 ditë të zis, si njëri i përgjegjshëm dhe me performancë për profesionisti, për gjatë detyrave të mia të kaluara si prind dhe si shtetas i Serbisë, unë vetëm e kam marrë një vendim racional në këto kushte, tha Ružić. Teksa dialogu Kosovë-Serbi ka arritur një pikë kyçe, zhvillimet politike në shtetin serb duket se përmarrin një kthesë të jashtëzakonshme. Kështu të paktën duket sipas tabloidit Serb Informer. Në këtë media thuhet se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të dalë në media me 8 maj për të propozuar dorëheqjen e qeverisë, zgjedhjet e përgjithshme dhe dorëheqjen e tij. Por sipas Informer është mbajtur seanca përbërëse zgjeruar të Komitetit Ekzekutiv të Partisë Përparimtare Serbe, në të cilën ka marrë pjesë edhe Vučić, i cili ka propozuar dorëheqjen e kryeministres Ana Brnabić, dorëheqjen e përbashkët të qeverisë dhe presidentit, dorëheqja presidentit, shkuarja në zgjedhje të përgjithshme. Sigurisht që çdo vendim do të konfirmohet me votë brenda partisë më 27 maj, shkruan tabloidi serb. Bazuar në këtë duket se do të ketë ndryshime rrënjësore në politikën e Beogradit. Një tjetër mashtrim për të marrë para nga naivët në Serbi po qarkullon në rrjetet sociale. Mashtruesit po përdorin emrin e Zhelko Rajnatović Arkan këtë herë. Gjegjësisht ata kanë krijuar një profil të rrem në emrin e tij dhe po dërgojnë mesazhe në Messenger. Ky është një prej mesazheve që tashmë është në duart e policisë dhe për të cilën kanë nisur hetime. Përshëndetje, Jablana. Ju gjeta rastësisht në Facebook. Kam mbi 20 vjet që fshihem në përbot. Shumica mendojnë se kam vdekur, por për shkak të Hagës u desh të ikja në Kipro. A mund të më dërgoni 200 euro me post, unë dhe tigrat e mi po stërvitemi çdo ditë që një ditë ta marrim Kosovën. Kujtojmë se Arkani u vra më 15 janar të vitit 2000 në hotelin Interkontinental, së bashku me miqtë e tij. Kolonel Dragan Garic dhe majori Milenko Mandic, pjestar të ashtu quajtrës Garda Vullnetare Serbe. Vdekja Arkanit u basua nga teoritë të ndryshme konspirative, ndër të tjera sa i është gjallë dhe fshihet jashtë vendit, dhe më së shpeshti përmende Argentina. Gazetari dhe analisti serb Branislav Krstić ka deklaruar se Amerikanët dhe Brukseli duhet të bëjnë presion më të madh ndaj Vučićit dhe Kurtit. Përsa i përket zgjidhjes së problemit të Kosovës, duke i ofruar atyre variantin merre sot ose nesër do ta marrësh me zor, dhe jo merre ose lëre.
Kërstiç e shes zgjidhjen te krimi i asociacionit të vlefshëm për të dyja palët, duke përfilluar integritetin territorial të Kosovës, për të cilin thotë se do të krijohet deri në fund të këtij viti, ndërsa zgjidhjen përfundimtare të bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit e parashikon deri në fund të vitit 2024. Ai u shpreh se tani është momenti i fundit për një zgjidhje përfundimtare të dosjes Kosovë-Serbi. Kërstiç ka folur dhe për zgjedhjet e 23 prillit, për të cilat thot se kanë qenë të lishme, por ai konsideron si të pa kuptim të faktin që dikush me 75 vota të drejtoj komunën e Zveçanit, për të cilën thekson se ka rreth 15.000 banor serb. Gazetari i cili jeton në veri të Kosovës e shet të domosdoshme mbajtjen e zgjedhjeve të reja në atë pjesë, por vetëm pas arritjes së një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë dhe gjithnjë me mbështetjen serioze të autoriteteve ndërkombëtare. Drejtori i zyrës serbe për Kosovën Petar Petković ka thënë se mandati i ekipit menaxhues për hartimin e statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe zgjat deri në përfundimin e procesit të formimit të asociacionit. Siç thot ai, nuk ka bazë ligjore që kryeministri Albin Kurti në mënyrë të njëanshme ta shkarkojë atë organ. Fakti që nuk i pëlqen drafti i statutit të asociacionit është problemi i tij personal, sepse mandati i ekipit menaxhues ekzistues është aktiv dhe i vlefshëm, i konfirmuar nga përfaqësuesit e BE-s, deklaroi Petković, i cili gjithashtu theksoi se pas raundit të dytë të dialogut më 2 maj, BE-ja do të vazhdojë të ftojë ekipin menaxhues në takime në Bruksel nëse është e nevojshme. Themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë është kusht mbi të gjitha kushtet në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve. Pa përparim në këtë pikë, nuk mund të ketë përparim as në çështjet e tjera për të cilat diskutohet në këtë dialog, kështu thonë disa burime diplomatike në Bruksel, duke pranuar ndonse jo zyrtarisht se asociacioni është prioriteti numër 1, edhe pse marrëveshja e orit mes Kosovës dhe Serbisë, që duhet të shpirë në normalizimin e marrëdhënieve mes tyre, duhet zbatuar plotësisht. Për themelimin e këtij asociacioni, Kosova dhe Serbia kanë arritur një marrëveshje në vitin 2013. Por ajo nuk është zbatuar kurrë. Beogradi ka insistuar në kompetenca të gjëra për këtë asociacion, ndërsa Prishtina e ka kundërshtuar ato, duke thënë se mund të rrezikojnë funksionalitetin e shtetit. Sipas një zyrtari të lartë të BE-s, nisja e procesit të themelimit të asociacionit, që sipas Brukselit ndodhi në takimin e 2 majit, dëshmoi se sa larg janë palët nga njëra tjetra. Sipas tij, ky takim tregoi se kimia mes dy liderëve nuk është e mirë. Në BE pranojnë se dallimet rreth asociacionit nuk do të jenë të lehta për të tejkaluar. Me gjithë vështirësitë në BE këmbgulin që të ketë një zgjidhje, sepse në të kundër siç përsëritet, dialogu nuk mund të ecë përpara. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se në takimin e fundit që pati në Bruksel, ka marrë garanci për marrëveshjen e arritur në Ohër. Ai u shpreh gjithashtu se aty u konfirmua që teksti i marrëveshjes mbetet i pandryshueshëm dhe i panegocueshëm. Kurti ka folur dhe për lirimin nga detyrat e ekipit menaxhues për hartimin e draft statutit të asociacionit komunave me shumicë serbe. Hapi i radhës besoi se do të jetë një takim i yni me ndërmjetësuesit e Bashkimit Evropian. Besoi se kjo do të ndodhë gjatë këtij muaji. Pas këtij takimi do të mund të shohim se cilët janë hapat e tjerë përpara dhe këta hapa do të jenë vetëm në zbatim të sekuencimit dhe zbatimit, deklaroi Kurti për gazetarët në Prishtinë. Serbia dhe Kosova, shtydja fatkeqe e perëndimit për të mbyllur ndasit. Është ky titulli i një artikulli të shkruar nga Marton Dunaj dhe i publikuar në Financial Times në lidhje me zhvillimet e fundit në dialogun Kosovë-Serbi. Aty zbulohet edhe një detaj mjaft interesant ku përfshihet presidenti francez Emmanuel Macron dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Në këtë artikull tregohet edhe se si zëdhënës i punëve të jashtë me të BE-s Peter Stano para disa ditëve kishte deklaruar se Kurti kishte shkelur gërmën dhe shpirtin e marrëveshjeve të Brukselit. Por pjesa më interesante e artikullit ka të bëjë me disa informacione që ofron një zyrtar evropian që ka mbetur anonim. Sipas Financial Times, presidenti francez Emmanuel Macron i ka dhënë një mesazh të fortë Kurtit: "Duhet ta bësh asociacionin prioritet nëse do që gjërat të shkojnë përpara." Ai po ashtu i ka shkruar Kurtit se Kosova nuk duhet të vazhdonte të kthehej mbrapa, po të ndryshonte pozicionet e saj. Franca është përfshirë më shumë se asnjëherë tjetër në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Kryeministri Kurti e kishte përmendur në disa raste këshilltarin e president Macron, zotin Emmanuel Bonnet, për rolin e tij në propozimin franko-gjerman prej të cilit derivoi më pas edhe marrëveshja rrugës për normalizimin e marrëdhënieve, e arritur më 27 shkurt në Bruksel.